Do të qëndrojmë tani tek kujdesi i shëndetit, pasi sot kam të ftuar Selma Qelan. Shumë për jush mund ta njihni pasi për i kohësh ajo praktikon yoga në Dritare TV. Sot e kemi në studio. Përshëndetje, faleminderit që jeni sot këtu me ne. Atëherë, fillimisht, çfarë është yoga? Yoga është praktika e, trupit, e mendjes dhe është mbi të gjitha kombinimi i ushtrimit të trupit, por edhe i frymarrjes. Do të thënë nëse ne kombinojmë lëvizjen me frymarrjen, është praktik yoga. Përse duhet ta praktikojmë? Përse? Unë do thoja që s'ka arsye pse mos ta praktikojmë, sepse çdo gjë që ne përfitojmë nga yoga janë super benefite ato që yoga na ofron. Për shembull, jo vetëm fizike, do me thënë jo vetëm sepse ne ushtrojmë trupin, por mbi të gjitha, shumë të time ka treguar që yoga ndihmon edhe në shëndetin mendor. Teknikat e frymarrjes ndihmojnë edhe në reduktimin e stresit, edhe në reduktimin e stresit. Kështu që sa ko keni që keni nisur këtë bashkëpunimin me Dritare TV, nga erdhi ky mendim? Ky mendim erdhi nga unë. Unë kam 9 vite që nuk jetoj këtu, mbi 9 vite dhe vendosa të merri një dëshirë dhe mendoja që dua ta ndaj këtë. Kam shumë vite që praktikoj yoga tani dhe dua ta ndaj. Dhe nuk e dija se si. Kështu që mora kontakt me Dritaren dhe vendosa të jap yoga live për të ndarë një njohuritë e mia dhe për ta transmetuar atë tek gjithë shqiptarët. Çfarë përgjigje keni marrë? Çfarë impakti ka pasur? A e kuptojnë ne shqiptarët yogan? Për këtë do thoja që është pak e dyanshme. Nga një anë kam kuptuar që interesi është i lartë, sidomos për ata që e kanë provuar, qoftë edhe me video, e kanë provuar dhe kanë ndjerë që ju ka sjell benefite. Nga ana tjetër kam hasur edhe komente ose edhe mendime që tregojnë që njerëzit nuk janë aq të hapur, janë kurioz, por nuk janë aq të hapur dhe pak të tërhequr dhe paragjykues ndonjëherë. Pra po thoni që interesi ekziston, por mbase përditshmëria, pandemia, mbase kohën e kanë të limituar? Ndoshta dhe kohën, po ndoshta dhe qasjen ndonjëherë. Ju jeni mësuese jogës në Gjermani. Mund të na tregoni më tepër rreth eksperiencës tuaj në Gjermani? Po. Unë jam mësuese joga në Gjermani part-time, sepse një pjesë kohës time punoj si punonjëse sociale dhe jap kurse private, të cilat arrin nga një moshë shumë e re deri në një nga praktikueset e jogës. Në kursin tim është 80 vjeç. Domethënë është shumë e shpërndarë dhe pra mund të praktikohet nga njerëz pa dallim moshe. Po. E qartë. Çfarë këshille keni për të rinjt, për fillestarët në yoga? Do thoja që të guxojnë, ta provojnë, sepse jam e sigurt që duke ndjerë benefite, duke ndjerë përmirësimin, për shembull përmirësimin e frymarrjes. Unë mendoj që është një nga gjërat më elementare në yoga, të ndryshon mënyrën e të ndërvepruarit gjatë ditës. Mënyra se si. A ka nivele të ndryshme të ushtrimeve? Po, ka. Dhe si fillim, këshilla ime për fillestarë do ishte ushtrime sa më të thjeshta, ka shumë ushtrime bazike që nuk ka nevojë që ti të kesh praktikuar shumë kohë më përpara ose ta njohësh jogën. Dhe çelësi është frymarrja që është shumë e thjeshtë, ne e bëjmë çdo ditë, thjesht duke njohur pak teknika mund ta përmirësojmë për të na sjellë ne akoma më shumë benefite dhe për na bërë ne të jemi më të qetë dhe më të ndoshta edhe më të lirshëm me veten. Edhe një pyetje, çfarë na duhet për ta nisur jogën që nesër? Mund ta zhvillojmë në kushtet e shtëpisë apo duhet jemi në kushtet e një palestre? Unë mendoj që nuk na duhet asgjë tjetër përveç dëshirës. Nëse ne duam, yoga nuk duhet asgjë tjetër. Nëse ke dhe një palë rroba që janë komode, vetëm ajo të duhet, dëshira.
Pastaj, në kushte shtëpie sigurisht, edhe nga YouTube-i mund të praktikosh yoga bazike, kur s'ke asnjë lloj njohurie dhe vjet re patjetër dhe ndryshimi. Do me thë nuk të duhet patjetër të jesh në studio fitnessi apo të kesh gjërat veçanta. Ju falenderoj shumë që ishit këtu sot me ne, ne dhe du të vazhdojmë që të ndjekim jogën që ju aktualisht zhvilloni në Dritare TV dhe ju uroj suksese. Faleminderit.